Mendova që po këndoje tufa tufa. Jo, nuk po goca. A mos i sila dhjerë to dy burrat bëjnë dy pare. Ma na leni milioni dit qajmë të halë. Ma leni po si vjera na jeni po. Ma leni më qajmë të halë. Sot po t'ishte vjera jenë. O, zoti ma, ku që je vjera jote? Vuto dile nga shpia. Kush do ishte vjera jote nga këto për shumë? Tri ti vajzat, vajzat, mimbrëma për shëndetje. Mimbrëma. Jeni të bugra, nuk bëllë thejmë nona, jeni shumë bugra. Ta shi ti logaritë e kurri se nuk po ti ku jam. O, gru, jam këtu me pas, më segi me. Oke, thrite. Slonza! Ajde, ajde, që gërqimi! Ju lumt! E ka në gjithë, ju lumt! Ju lumt, ju lumt, koma! Atere, kalim pak në 2014 në largë, dhe mbani me në 2014. Kjo që ishte vetëm para 14 ditësh. A, bravo, ajo, 2014. Në fund të vitit pati një eveniment shumë interesant. Po? Dashuria jote dhe jo vetëm. Yes. Edi Roma. Ndalë të shpërblime. Shpërblime? Po shpërbleu studente, mjeke, nëzënës të mire, mësues, police, task force, tje, tje. Më të aftët, më të zotët, më të mire. Bravo, në fund fare të ati momenti ishte një merë një shpërblim dhe brigada e pyllit të divjakës. Jo, divjakës? Ne, divjakës. Po pse, ja të shi pyllit të 2015-ën? Pse? Divjakës. Gjëbën ata. Brigada e pyllit të divjakës. Po, gjëbën ata. Të kujtojnë më dhe në që nuk ka lidhje. Ndoshta kanë qenë më të mirët e pyjeve? Ndoshta, po. E mbrojtën pyllit e divjakës. Këshu ishtë pak në motivacioni. Po, të kujtojnë që në këtë pyllat dhe zonë për para pyllit e divjakës, unë një avion që nuk ka lidhje me këtë pëthjesh për geografi. A, e kuptova, e kuptova. Janë ato që kanë hap pistën që t'ullet avionin. Ore ti. E kanë shpullzuar, se s'ullet do t'avionin pisha. Jo, jo, që a i reformato, a i avioni i let që ullet i nërë. A i që kishte 400 kile drogë për përdorim personal. Jo, jo, s'ke, nuk e ti. Nuk ishte droga, ja po kishte. Ka të qanta të zesa që sekuestori policia. E, nuk e dim ne. Ore, që për matë, se i kanë sa qanta të zesa, u shduken nga qakurin. Qanta të zesa i kanë marë rojët e pyllit, nuk e, të gjithë, nuk e. Mos lidh shpërblimin me reformatën e me këtët të tjera, të ke. Jo. Aja të lutën, bukër. Një pak, më do të thjesht momentin e, që si gjuta jo, mërë, të dhënjës shpërblimeve, pa. Një retrospektiv. Bravo, ndigje. Jena kështu duke e, zonë, ma dhe bëndë. Edhe hap një sytë, se droge madhe kalon këtej. Pa me rakër burë. I'm a black samurai. Bright light in your black night. I'm a black samurai. Preaching love to the twilight. Black samurai. What does she want? Shoku kapiten, Sara një avion në plazh. Eli, urdo shoku kapiten. Së bashkët me skuadrën e dytë të zënë shtegun e shkëmbeve. Si urdo shoku kapiten, skuadra dytë, pas me jetë. Skuadra parë, pas me jetë. I'm a black samurai. Bright light in your black night. Djalmi shpërblim edhe për një njësi modeste në numër, por që ka dhënë një kontribut të posaçëm që është parku kombëtar i Divjakës me 400.000 lek ose 400 dollar për person. Për aktivitetin e tij të vazhdueshëm në zgjesimin dhe kapjen e trafikantëve të drogës, qeveria shpërblem popullin e Divjakës me 400.000 lek për person. Të lumtëm. Si burrat e këtë. Do t'i japim shpërblim edhe për një njësi modeste në numër, që është parku kombëtar i Divjakës, me 400.000 lek për person. Gjimonati! Atyre i lumë të dora. Kanë brojtur pyri nga diversantët në sa këmdoj. Së zbriti avioni më. Se e kisha me në rakë. Atyre u lumë dora që bënat e gungë që ju pengu avioni. Por atyre u lumë të dora që nuk treguan më pasaj. Se nga shkuan qanta dhe zeza. Ore ti! Ca makina dyshimta! Nuk ishte qanta të zeza atje! Nuk ishte qanta të zeza!
Ku një thot çanta zeza ti? Çanta zeza më ngocat ato të voglat. Kaç nuk ka çantë zeza kaç? Një avion i vogël Piper si e ka ai. Të donte 4 Forestrada Biber, Biber. Piper, Piper. Piper apo Justin Bieber. 4 Forestrada për të marr valizhet sekutova, po hajt. Mos u merr ti me atë punë. Ah, o, vetëm e llave me atë këmi letë. Janë ato turistat, ku vinë marrë shumë plaçka me vete, shumë çanta. Edhe kur ikin marrë shumë suvenire nga Shqipëria. Marrë këto bunkerë, Saturnë e Skënderbeut, Nën Terezës. Po i qik nga ilaçi i Lazaratit, do merrë vete se. E, po le të vinë sot, ku ta gjeni ilaçin? Ne kemi gjyshe në dhimbje barku. Ska mo ilaç Lazaratit, kemi ilaç Kolumbie tash. Ashtu kujton ti. Ashtu kujton ti. Se ka? Se janë magazinat dinga dhe bukur. E, do të kthehem vetëm pas pak për të folur për një fenomen shqetësues. Unë personalisht e kam vuajtur këtë fenomen. Në qytetin e Vorës. Vora që është vetëm 20 km nga Tirana. Bravo. Po. Tek vjen nga Durrësi për Tiranë, të kalon Vorës e s'bo. Po. Ka një moment aty është një e ndar rruga e çardhë dhe del autobusi pasagjerëve që merr qytetarët e Vorës për të qenë në qytetin e Tiranës. Po, dhe çfarë problemi ke ti? Do të ndalosh ti, kupton, apo megjithëse autostrada thotë faktën, autobusi ka reklama të vendosura? Po ka. Kërkojmë roba qepse që ti jete mirë dhe me eksperiencë. Ndalo ti frenon mes autostradës dhe lexo reklamat. Ë? Lexo reklamat. Mund djesh edhe punë, kërkohet shitse para kësaj. Okej, bukur pra. Ndjeni pa jo nuk do ndjekim tash, do kthehemi pas pak. Po, kthehemi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Çathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.